Rrjeti global i gruas shqiptare mbajtën e ulqin një takim me krijuese të fushave të ndryshme dhe shfaqen përvojat e tyre në krijimtarinë artistike. Ky aktivitet ka si qëllim kryesor fuqizimin e bashkëpunimit mbarkombëtar dhe rajonal të femrës shqiptare. Ky bashkëpunim sipas organizatorës Shefika Gjoni është veçanërisht i rëndësishëm për gruan shqiptare në Maltëzi. Bashkëpunimi mbarkombëtar ishte rëndësishëm në gjitha fushat, e sidomos gratë jemi më të fuqishme nëse bashkohemi. Do më thanë, ne kemi të njëjtat karakteristika, gruaja shqiptare, do më thanë, ka të njëjtat peripetit, të njëjtat probleme dhe të njëjtat mundësi për të angazhuar. Mirë po, ne këtu në Maltezi normalisht kemi ca probleme më tepërta, sepse jemi përveç se jemi gra, jemi edhe pjesëtarë të pakicës, ashtu që mund të them se jemi dy fishë të marginalizuar dhe duhet të luftojmë në dy fusha. Ndërkaq, sipas zonjës Mevlyde Saraçi, aktivitetet e përbashkëta të gruas shqiptare kanë treguar një sukses të duhur jo vetëm në aspektin femror, por edhe në atë kombëtar. Që nga 100 vjetori i pavarësisë së Shqipërisë, ne kemi filluar me këto aktivitete të përbashkëta dhe kanë treguar sukses. Dhe ja tani, kësaj rrodhe në Ulqen u mblodhen për aktivitete kulturore. Do më thënë, tani përbëjmë edhe ndarje në për sektore, gjë që është shumë e rëndësishme për anën, jo vetëm femrore, po kombëtare. Zonja Kozeta Zavalani cilësoj të takime me shumë vlerë pas e bëhet shkëmbimi përvojave dhe mësohet nga njëra tjetra. Të tila takime janë me shumë vlerë pasi ne shkëmbejmë përvojat me njëra tjetrën dhe duke mësuar nga përpjekjet nga vështirësit me të cilat gratë në karierë kanë arritur suksese, mësojmë nga njëra tjetra dhe bëjmë të mundur që mos përsëriten gabimet e së kaluarës. Rrjeti global i gruas shqiptare është shoqata më e njohur e gruas në hapësirën mbarkombëtare. Në të janë të përfshira gratë nga të gjitha trevat ku jetojnë shqiptarët në rajon. Takimet e tyre tani më janë bërë tradicionale dhe kanë ndikuar dukshëm në fuqizimin e rolit të gruas në shoqërinë shqiptare. Për Zënën e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.